Atëherë duhet të flas sepse janë shumë të preokupuara për të vrarë Alketën, po filloj me Ambrën. Ambra si tërheq shumë vrasi Alketën. Nuk e dija që të bëra dëm dhe më për jetën. Mund të shkosh të mbytesh dhe vdes. Mjaft të talle veten se gaboi Alketa të ndihmoj për jetën gjatë virusit. Po, të dhash gjithë informacionet për të shëruar. Të ndihmoj gjithë pjesën e Italisë. Kaq bëra. Ti me sa duket e ke përdorur? Jo shumë, normal, ishe vajza e Durit. Ku e dija unë që ti ishe vajza e Durit dhe Duri ekzistonte? Dhe të ty. E njihja një Dur që kishte ardhur në Shqipëri, por nuk e dija që ishe bërë i famshëm në gjithë shtetet. Dhe sidomos te artistët. Ti Ambra tani je artiste kriminale. Paske vrarë Alketën që me Jezuin, ishe grupi i Marilyn Monroe, i Alketa Vesiut, i Lejtës, i Josefinës, i Neslihanit, i Alkidës. Je grupi që ke vrarë Alketën. Keni futur një qelizë nga me Durin bashkëpunëtor. Keni futur një qelizë të Allahut, embrion e quajtën. Janë i kthen në kandila dhe janë rrënjët e Allahut. Sa më shumë t'i heq ato edhe shpërbëhet, është një trup i Allahut që i heq pjesë nga trupi dhe gjoja formohen. Nuk formohen se është kthyer tani siç është, një kloun pa ndjenja. Kjo po luan tash, kjo qelizë ka shkuar në gjithë trupat e burrave tuaj, e grave tuaj, ju që ishit lidhur me Durin. Duri është shoku juaj i dashur, me Jezuin do vazhdosh lojën, përsëri do vrasësh Alketën dhe do kënaqesh në seks Jezui me 100 femra në sekond, ti Ambra 100 meshkuj në sekond, është kënaqësia juaj bëni me dëshirë, edhe Duri e bën me dëshirë, edhe Apla e bën me dëshirë, dhe Neslihani e bën me dëshirë, dhe Alketa Vesiu e bën me dëshirë, 100 meshkuj seks në sekond që të kalojnë ekstraz, ekstaza ekstreme, është adrenalina e Durit dhe grupit Durit. Po 100 meshkuj mos harroni çdo natë një orë a 2 orë, nuk e di sa shkojnë. Janë 100 meshkuj që bëjnë seks me një femër apo 100 femra me një meshkull, mashkull. Dhe është grupi Durit që bën këtë lloj seks ekstra ekstaz. Po, i bie të fikët, derisa t'i bie të fikët nuk rrin dot pa e bërë. E bën me dëshirë. Dhe izolojnë burrat dhe gratë e tyre në mënyrë që t'i kenë prehën e tyre, mos bredhin, si puna e Jezuit. Por Ambra e fsheh gjithmonë, është e zgjuar, është inteligjente. Po jam kurioze, është Nesti, burri i Ambrës. Jam kurioze, Ambra, sa pasuri ke vënë me Durin, jam e bindur që si punëtore e Durit ke vënë shumë pasuri, po pasuritë e vetme janë shtëpitë e Alketës. Argëtoheni shumë si grupi i Durit në shtëpitë e Alketës. Nëse do kish ndonjë pasuri në emrin tënd, thut ma bësh. Ishe artiste e madhe tamam si Alketa Vesiu. Po, ke bërë famë madhe, po i ke shqyer gjithë Italinë. Thotë Italia kush më shqyu, nxehet Aple si nxehet Durit. Jo, është Ambra. Ambra Anxholini është femra shtrigë që ju vret natën. Mbasi mbaron punën e saj, kalon në ekstaz, në me 100 meshkuj, sepse është adrenalina mbas vrasjeve që bën në Itali. Prandaj janë mbledhur këtu. Grupi feston se do të vrasi Alketën. Kanë vendosur të vrasin Alketa Mukën, gruan e Jezuit, siç atëherë. Por do e kenë vështirë sepse unë kam mbijetuar. Po, 3 vite e gjysë. Ambra, ti e nxore ambulancën me Durin dje. Duhet të vdesi Alketa, të izolohet Alketa, se ti ke qejf të shkosh te shtëpia e Alketës dhe të kalosh në ekstaza me 100 meshkujt. Dhe mbasi bën ekstazën me 100 meshkuj, shkon edhe 1000 herë të tjera në shtëpitë e tjera. Kjo është lumturia juaj. Por u gjen kohë shumë të shkosh edhe nëpër Itali, nëpër Francë, nëpër Amerikën Latine, t'i shqyesh organet, t'i hapësh organin orë minutë meshkujve dhe femrave. Si Neslihani, je origjinalja Neslihani, jeni përbërje brumi i Durit. Duri nuk ka faj, është vetë ashtu, kupton, justifikohet, jeni grupi më i mençur, shtresa më e lartë që nuk besohej që do ishin të kaq kriminale në ekstrem. Atëherë Ambra Anxholini, ti je kriminale në ekstrem, që duhet të jesh në burg apo në spital çmendurie, por merr gjithë njerëzit e mençur që akoma s'i ka njoftur Duri. Dhe s'i ke njoftur ti se je kurioze, Jezuin e ke budallin, që mund të bësh seks sa herë të shkrepet dhe ke qejf epshe me meshkujt biznesmen të rinj, të panjohurit. Jeni grupi që doni të panjohurit dhe i mbani Gati të izoluar që të kënaqet epshi i Ambrës apo i Neslihanit apo i Alketa Vejsiut, se deshi gjoja Druvarin. Druvari ka gratë e tjera, 100 gratë që e kalon në epshe. Uh, jeni grupi i Durit. Janë 15 druvarët që janë grupi i Durit, epshe e qinçe. Janë uh, grupi i Dureve. E, sigurisht, te grupi i Durit hynë dhe Jezuit nuk hynë vetëm druvarët. Ka dhe ca të tjerë si është Nesti, mori pjesë, i pëlqeu, meqenëse Ambra donte ta fshihte, i tha mos më fshi, unë pra preferoj të jem grupi juaj. Dhe është futur në grupin e Ambrës, Durit duke u ushqyer në, ekstra, në ekstreme. Po, do më fusin në burg që jeni kaq të frikshëm dhe unë nuk marr asnjë të drejtë. Jam amerikane latine, Alketa Muka që kanë vrarë grupi i Durit para 50 vitesh dhe Ambra këto 50 vite ka kaluar me 100 meshkuj në ekstazë sepse deshi burrin e Alketës. Jezuin, po e deshi duke lidhur dhe djalin në 100 femra në ekstazë. Këtë bëjnë me njëri tjetrin. Është krenar Jezui që vret Alketën çdo natë se Nesti dhe burrat e dureve e, marrin pjesë, shkojnë vrasin dhe gratë e burrave marrin pjesë, shkojnë vrasin. Pra, rezultati i jetesës së njeriut qytetërimit do marri fund, sepse duri ka kapur shtresën e lartë dhe i ka bërë kurvërime në shqyerje ekstreme ekstaze në gjakosje, në çarje, në shqyerje organi që mos kesh organ fare. Dje më kishin prerë një vijë, nuk e di, e kam më të kuqe, e kam ende, te organi. Më duan, donin më prisnin organin e poshtëm, si të çmendura që janë. E, nuk mund ta besoj që kanë ego shumë me organin tim. Pse, Ambra, kur je kaq krenare, ke 100 meshkuj në një sekond? Pse e, je kaq xheloze ndaj organit tim, si Neslihani, si Josefina, si Alkida, si Alketa Vejsiu, pse nuk rrini dot pa parë organin tim? Dhe o do e shqyni në, në gjitha format, o ta rrudhni kofshën, o të digjni acide të forta, o ta çani. Pse keni këtë ves, Ambra? Kur ti nuk, nuk më përfill, më vret, pse duhet të jesh xheloze për organin tim? Më urren, më mbyt, Ambra s'ka nevojë të më shqyesh mishin. Kuptove se jam shëmtuar. Nuk mund ta besoj që Ambra Xholini që ka një kurva kriminele si Josefina Neslihani. Mej, po harruam Mejin, dhe Mej është kurva që janë moshë madhore. Ambra gjoja 12 vjeçe, jo, është 70 vjeçe. Është ka përvojë më shumë me durin. Unë nuk e dija që Ambra kishte përvojë me durin dhe e len të vogël duri. Ehm, nuk e dija që Ambra ishte e keqe me sa duket që ka ndejtur si shoqe. Ambra e paska shkatërruar me Marilyn Monroe. Marilyn Monroe është grua që s'ka asnjë pasuri, vetëm seks non-stop. 24 orë non-stop, dit nat, dit nat. Jezui dhe Durin i preferojnë shumë femrat që bëjnë seks non-stop dhe i përdorin duke vrarë politikanët. E para është Marilyn, sepse edhe Alkida, sepse janë të holla të gjata, në thojza, janë shumë të shëmtuara, por i kthen duri. Kjo është argëtimi që bën duri, merr femrat e shëmtuara dhe i kthen të bukura dhe tallet shumë me politikanët, me biznesmenët, me modelët që i kthen dhe modelët në 100 në një sekondë ekstazë. Të gjithë i kthen. Grupi i shtresës së lartë ka marrë fund, jo s'ka marrë. Janë ekstaza ekstreme që pëlqehen. Ëm kjo qelizë është futur edhe në disa trupa tjera, mbasi e kthen në kandil Allahun e çmendur debilin, sepse quhet debil sepse vetëm na vrau. Ëm bashkë me Jezuin, Risku im që të jetoja 12 shekuj me Jezuin, pa ditur asgjë kush është Jezui në, në jetën e tij të errët kur Alketa është në gjumë. uh, Alketa naive nuk ka dashur asnjëherë të zhbirojë jetën e Jezuit në shqyerje gjithë kohën me durin. Nuk ka ditur asgjë. Jam e bindur që ai ka frymëzuar Alketën të bëjë shpia gjoja për të mbrojtur, por e ka përdorur për ekstaza 100 në një sekond, sepse pëlqehet shumë natyra. Kjo lojë e Jezuit më bëri për të vjellë që vret Alketën, se don tani gjithë dashnoret që kapin femrat e reja 12 vjeçe, 5 vjeçe dhe i zgjasin, i rrëmbejnë dhe i vrasin. Kjo është jeta e tyre dhe populli është në rrezik, fëmijët e popujve janë në rrezik sepse grupi i tyre është shtuar tashmë, është bërë miliarda. Nuk janë 15. Ë, duhet të kuptojmë që kemi marrë fund. Ndoshta në ju duket shaka. A do m'burgosësh moj Ambra që ti je kriminele? A do m'burgosësh mor tu që je kriminele? A do m'burgosësh mor Apla që je krimineli? Se gjoja morët gruan tënde. Gruan e, për, e Aplës e përdori Aple vetëm për të hequr Albanin. Një herë vendosi Albani të dilte, unë nuk e dija, kish përdorur gruan e tij Aple në një shtëpi nga të Alketës. Asnjë s'e dinte që është shtëpia e Alketës, një shtëpi me baçe, në Ndroq. Atje ka çuar gruan e se i ka vjellë të gjithë Aple, Aple organizatori Jezui debili bashkë me shoqërinë e tij. Aple është organizuar dhe i tall të gjithë. Ai ka futur gruan në shtëpi të Alketës dhe kësaj radhe mori Albanin për të tërhequr. Ndërkohë që gruaja e Aples është shtrik si Aple. E ka bërë si veten, vetëm fusin njerëz në kurthe dhe i vrasin. Morën Albanin dhe e shkatërruan me gruan. Ëm por mbasi e shqyejtën, e shqyejtën gjithë natën, trurin e balsamosën, ia kthyen transplant, Aple, Duri Leta e sollën në shpinë time me Nexhin. Gjoja ishte puna e Nexhit, ishte puna e gruas së Aples dhe e Aples, sepse do që gjithë shpia të mos të zbulojë që Alketa Muka ka pasuri kudo dhe ka dy, dy shpi në Ndroq. Janë dy vila, dy katëshe. Dhe i ka Aple, ndërkohë që janë të Alketa Mukës, po si Duri. Duri, Aple, Leta kanë shpijat e Alketa Mukës dhe argëtohen që tallen me Jezuin. Nuk e kanë problem të bëjnë në seks në 100 në ekstazë. E as Duri, as Aple, as Leta. Janë gangstera skizofren që u pëlqejnë adrenalinat ekstreme. Kanë kthyer njerëzit artistë si veten. Dhe kanë vjedhur Alketën. A e kuptuat se çka bërë shtresa e lartë artistëve që nuk kanë asnjë shtëpi, asnjë vilë dhe asnjë pasuri, asnjë biznes, përveç emisionit që kishin, por a e kishin rrogat e tyre? Jo, as rrogat e tyre, i merrte Duri. Mund t'i jipte 200 euro, 500 euro. Kjo është argëtimi që ka bërë Duri duke i ndruar trurin gjoja në thojza. Nuk i ndronte edhe pse i ndronte e dinin kush ishin. Thjesht u pëlqen ekstaza në qinë. Dhe këtë e sjell vetëm Duri. Atëherë Ambra, mjaft bëre se më ke inat se unë të shpëtova jetën. Ik, fut ca gura në xhep dhe ik në det. Mos nxirr inatet Alketës. Kur në momentin unë të dua të urrej ty apo tjetrin tjetrin, të vras, do më fus ca gurë në xhepa dhe do futem në det. Mos e harro këtë. Kjo qelizë le të argëtohet dhe pak duke vrarë Alketën me Durin e madh. Nuk e di, mund të arrijë me Durin e vogël.